جديد انت ملي كتشري جديد اكواسيونات ا بي سي اكس ماينوس 4 مرة 3 ثاني ب شطار تشوم زون ا كلوب 4 اكس بلس 3 بالاس 25 دي بيس و تس 12 بالاس 3 تشوم زون 6 ماينوس 10 atëre marim me ekuacion në parë a pisi x minus 4 baras 31 në një mënyrë përzjedhur këtë ekuacion është kja kufizat me ndryshore i mbajmë në anën e majtë dhe kufizat pa ndryshore i kalojmë në anën e lartë atëre me ndryshore kemi këtë pisi x i për mbajmë në anën e majtë minus 4 do kaloj në anën e djathtë, por kër e kalojmë kufizat nga njëra anë, anën tjetër, ndryshojmë shenjë. Atëre, shkruajmë njërë 31 dhe minus 4 do shkruajmë këtej plus 4. Këtej dhe një, i thjeshtojmë këto 31 plus 4, nëse i reduktojmë, dhe kemi 5x i barës 31 plus 4, 35. Pra 5x i barës me 35. Pjestojmë tani me numërin që ndodhet para 5-ës, pra me para x-it, me 5. Pra pjestojmë të dy anët. Dhe kemi 5x bi 5, pra pjestojmë 5, barës 35 bi 5. Në një këte 5-a me 5-a thjeshtojmë dhe mbetet x-i. Nërsa këte nga anë e djathë, 35 pjestojmë për 5, dhe i 7. Pra x baras me 7 është rrënjë e këti ekuacionin, ose ndryshe themi e zgjidhëm ekuacionin, pra gjetëm rrënjën e ti. Kaq për këtë ushtrim e parë. Marim të tjetëri. B. Ky është 7, që shumë zonë 4x plus 3, barës me 105. Edhe për këte, ka disa mënyra, ja ne po përdorim dy. Mënyre pa, ekim klapa duke kryer shumëzimin e 7-ës me 4x-in dhe me 3-in. Atëre 7 her 4x, pra duke zbatuar atë ligjin e shpëndarit. 7 her 4, 28. X plus 7 her 3, 21. Baras 105. Edhe këte, kufizat me ndryshore do t'i mbajmë në anën e majtë, pra 28x. Dërsa, plus 21 e kalojmë në anën e djathë. Shkruajmë atëre në 105. Kjo është plus 21, kur kalojmë atëre dhe shkojmë minus 21. Edhe njerë 28x baras. Tani, zbresim nga 105, e kemi 21, 51, 4, 22, 84. 28x i baras me 84. Tani, pjestojmë të dy anët, i pjestojmë me 28. Atëve, 25x bi 28 baras 84 bi 28. Në 28 a me 28 pjeshtojnë betet x, x i baras. Në këte 84 pjesim 28. Në kjo mund betë këshu, 84 pjesim 28. Ose mund të zbërthejt 84 dhe 28, ose pjeshtojnë 84 pjesim 28, 84 e hymë 3. Përstej, 3 e 8, 24 e 4 e 2, 3 e 2, 6 e 2, 8 e 14, pra në betet. Kështu që 84 pjestim për 28, doli 3. Pra x i baras me 3. Kjo ishte një mënyrë, mënyrë e parta. Kemi dhe një mënyrë tjetër për të zgjidhur këtë ekuacion. Pra kemi 7, shkruajmë njërë 7, që shumë zonë 4x plus 3, baras me 105. Që shumë zonë 4x plus 3.
nuk do të shumëzojmë, pra të zbatojmë linje shpërndarjes, po këtu mund të pjestojmë të dy anët me 7. Dhe do kemi 7 të shumëzojmë 4x plus 3, bi 7, pra pjestojmë një faktor me 7, barës me 105. Edhe këte 7 me 7 të thjeshtojmë dhe 4x plus 3. 4x plus 3 barës 105 me 7. 105 me 7. Ja ta bëjmë dhe këtë pjesë. 105, pjesë 3, 7. 7 në 10, 1. 1, 7, 7. 10, 3. 10, 7, 3. Ulim 5, 7 në 3, 5, 5, 5, 5, 7, 35, 5, 0. Pra, 4x plus 3, në doli i barabart me 15. Të këtë më djerim 4x. 4x i del 15 minus 3, pra plus 300 e karën të, dhe kemi 4x i baras me 12. Edhe këtu pjesojmë të dy anët me 4, dhe nxjerrim që x i baras me 3. 12 pjesë e 3. Pra, aj sa në doli me mënyrën e parë, kaj në doli dhe me mënyrën e dy. Qitëm nga mënyrën aty, për që i mund të përdojnë. Kërën si shme është që të dyja nxjerrim të njëjtin përfundim. Kaq pra në lidhje me këtë ushtrim.